Ndotja e re ka kryuar tensionin e qeveri, e cila më në fund miratoj pakën anti-ndotje, duke rekomanduar disa masa në adres të institucioneve të tjera dhe komunave, kryesisht të Shkupit, Tetovës dhe Manastirit, që janë si një ndër zonat më të ndotura. Masat anti-ndotje u paralajmërua njavën e kaluar nga Ministri i Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor Nurhan Izairi, por një ditë më pas posoi reagimi i kryeministrit Nikola Gruevski, i cili në pyetje në gazetareve lidhur me këto masa, tha se ministri Izairi këto masa duhej të prezantonte së pari në qeveri dhe më pas në media. Por pas gjithë kësaj situate të krijuar, qeveria mbrëmi dha dritë jeshile pakos së masave kundër ndotjes. Megjithatë, ministri Izairi tha se një pjesë e madhe e rekomandimeve të tij janë pranuar nga qeveria, por ai tha se ato duhet të pranohen dhe zbatohen nga komunat. Një pjesë shumë të madhe të rekomandimeve i ka gjenë të pranuar, a gjithësisht një pjesë e tyre dhe duhet të pranon edhe nga komunët dhe kuvendet komunale. Përveç ministrit Izairi lidhur me këtë çështje, sot u përfshi edhe ministri i ekonomisë Bekim Neziri, i cili tha se kush nuk respekton këtë masa antindotje, qeveria të ndërmerë hapat e tjerë. Me propozim të ministrit të ambientit, dje edhe qeveria ka marrë vendim të gjitha masat të cilët u propozuan nga Ministri i Ambientit, qeveria i miratoj. Konform ligjeve, qeveria jep sugjerime deri të gjitha organet kompetente të cilët mund ndikojnë në këto masa, nëse ato nuk i realizojnë, konform ligjit kuptohet se qeveria do merë masa tjera ose hapa tjera. Në pakun e masave të miratuara, antindotje rekomandohet që të moshuarit mbi 60 vjeç, gratë shtatzëna dhe të sëmurët kronik të lirohen nga puna deri më 4 janar, po ashtu të shmanget djegje e materialeve sintetike, gomave dhe materialeve të ngjirosura të drurit, përdorimi i transportit publik dhe evitimi i udhëtimit në për zonat urbane me makina personale.